ditët e mira që ki kalu me ta, edhe mërzitësh, i bie pishmonë, pse e ku më ofendu, pse s'ku nejtë ma shumë e këto, pse s'ku më pas mua abet ma shumë e këto, ama e nuk thejet, mo. Ja. Kur dish jashtë e shef vetën, si për të njësi për të keqë. Dje tha, menua që i hajgare, kështu vish ku pëthojnë, me të shumë marak. Unë e pi kun se ku më përritu në shambull, kina pas mua abet shambull, kur ku ndalë jashtë, ki që të personë, nuk stop të më përmenë këtu për të mirë. Bardhi u konë kështu, bardhi i mirë. Ti di për kam pëthu. A për di, ti shkon bardhi, bardhi, u përfolë shumë. Tosh, ki mora dhe shpika. Mos i ka dalë, a i të ne, kina folë, për di, të me thonën, e ndjenë mungjesën, si të sa do qovë që jam, që të thomë, i natët le, a i shtë pëmë le, më këtë alëm Samedi vetë. Jo, më se Samedi si nashtë. Me fol po, me hec po, me dur me kom po. S'm ke pas përmena. Se keni se deli mirë, na dalmi të kështu. Pse? Se na se kena marr nga të vetit. S'm shumë i folur. Pse Liza shtis fol me ty. Po na shton ai. Çore, un për çe rosti. Okej, a mone i foli. Çore të cilt u afrona na dit. Cilt gjën që ke shukoj që u mërzita a dit. Cilt gjën u afronën? Cilt gjëla un. Po. Te gjëla Freda. Pse? Pse kuptoni se ju kanë dhënë diçka? Në këto momenti, kur dërë që jashtë, shumë sene i bimë pishma. Ja, ditë qëre... Kusht dhëtë thoje, jo, Liz, jo në si bi. Amo, kemi Liza... Ra, me thonë, e ke merë veç që parë personi, jo është tu, puh, jasë të këmë kovë. E, po. Pse s'nejta, pse s'folë, asa njëri mirë. Bje pishma, në vërtetë, është shështë të thotë. Kur ke është... Për ata që dolin, e shohin, e shohin, e kur s'ka folën, e kur ta shëthu, wow, kur një fjarë, përshamon, se pas ka folën, a unë gjithmoni këmë nejtë kondër. E që ajo mu më mbretë shumë edhe në sezon 2. Dhe shënë ki, jo, ashtu, jo, kështu. Ma të strategjit është njëjtë e ki, se ki të ndryshune. Unë e nuk ndryshoj, se me në jam i njëjti, mu publiku më donë për shtë që jam. Për mu ketë në rësh, po thoj një që sezon në sezon 4. Asë mu i me ndryshu për dikon, se këtu me strategji nuk të shkon sa metë. Me lojën e dikujt nuk të shkon, me intriga. Me debate nuk shkon. Me intriga nuk të shkon, debate është... E që me lojën e bon alaf nga, e bon alaf sëher, sëher këm pos debatën që tash? Qito? Sëher? Asë njëherë dhe. Asë njëherë. Pak, mi e nashti me fjallë kur... Debati kur, është shtu me folë, sa me më marrë vesh, mullë si me sy, në katër sy, ose në gjash sy. I po të dë... A i në regullë po, u kri, e ati vazhdo në lojën, ato. A i po të pak, dë debati... Mora tu, ba, me gjujt, me asene, qëfar debati është ajo? Ti do me thonë, po lip shertis, po lip debati. Pa de? Debati është... Shtovëlin e kështë Debati dush me qënë deri në fund, ku e ki nisën, në mes edhe me orën përfundim. Po të e, me mirë si jo je. Mos e lorën që ose të ka firë mas prajmin, ose mos e pret veç prajmin. Gjithë këtu presin prajmin. Po, të e ki po, unë e si këtu edhe në jetën e përdiqë më jam i njëti. Së mu i zdo në tash mu i më rrug me dikon, pëse hajtë omë se sonë të është prajmin, danë prajmin, jo. Unë jam që ki nuk mu i me ndryshu dhe për qëto që jam publiku mu më ndonë. Vesh njëri që se ke formot, një smalav, për që ato, Moj është me grune për Lizën ose për qëtërin, qëtërin lojë, së në thashtë, loja, loja dikuj prej jashtë me marë dhe me hikët, me tragedinë. Lojën e ati, të ati, apo e, apo ata katër persona atë që erdhen, që u banë në Conor Meje. E përti, se së përdu më ja përmenem në mjë opë fomë, që shtanën lojën e vlorës për lunë. Qetë e kse, jo, unë jam, jam, edhe një jetën e përdiqme që shto, i qetë, është ta ne debat palind në herë, e pa moj shto. Shka lujtë, ti edhe në të lujtë. Ha e një javë dhe bjenë. Bjenë. Me intriga, së në qëkonë me strategi, qëkonë sa qëkonë. Edhe mu hargjitësh. Hargjitësh, po. Masë mjë fitë. Dori dhe sa t'jonë këtu, falimderit publikut. Luje, luje në vetë. Prapë falimderit publikut, se mu ndojmë përshamo për këto që jomë. Që shtu që shi, jo me ndryshu. Ndryshe, kur dalë jashtë, ki ndryshu. Unë jam që ki jashtë. Edhe kjo mrena, s'moj me ndryshu se me lojë se me intrigo në strategjisë. Zdi u bu, shkur